Nuk e di që shpo në konsideron e neve në sfar mënyre, pse nuk në takon njerë. Sepse dhe sa djenit palet shumë. Ishte dasht të ndodhë shumë herë, shumë vati, ti marrën shembul dy asetet e kekut, të cilat i kanë marrë edhe parat dhe prap janë këthyrë në kek, ku edhe ishim shësëri aksionare, transporti, ekonodor dhe kimia, e në qeshtin asë shësëri, në qësijemi asë shësëri aksionare, asë të privatizum, neve duhet në shtypt dhe në ketë mos drejtoria e kekut ishin shpërbly edhe me banesa ku drejtorët e kekut ishin shpërbly edhe me banesa ku roja ja u kishte ru edhe banesat kekut 12 muaj. Këtu në kek ashtë krim ka lullzon nëse qeveria ju jep mundësi këtyne njerëzve kjo pun të të vazhdan pa në tërprekshtu. Ne kërkojmë nga KEKU, Ministria, Bordi dhe Qeveria që të anullohet këta të ndërë të palishëm dhe sigurimit të kthehet në si departament për ndryshe ne do të protestojmë edhe në mënyrat të ndryshme edhe në KEK atje ku do të koordinohem me zveti me kryesinë e sindikatë dhe sigurimit KEKU-t dhe do të vazhdojmë edhe protestat më radikale më rëna KEKU-t. Sepse na kemi disa kërkesa me shkrim që ju kemi ba me emela zyrtare edhe bordit kekut edhe drejtorve të kekut gjithashtu edhe kriminizit Kosovës dikun s'po themi ma pak se një 30 copa kërkesa nga na e nuk e di që shpo në konsideron e neve në sfar mënyre pse nuk në takon njer ne i bëjmë zirje për një takim urgent. Për ndryshe, na do të vazhdojmë dhe protestat ma radikale cilat janë të mërshme edhe mrena kikur. Ku ne përshkat prezenzës punëtorve këtu deshtat një shkat një thamë, sepse ne për kompani private ka dhe kërstime fizike, e psikike, e mështim pak ma shumë gjonat. Po me besedime mundëm të besedojmë pak më ndryshe, pak më cjetë dhe pak më sinqertë. Kështë që i bëjmë sirja dhe njerë kriministit vendit që të në mërën besedim dhe të diskutojmë që eshtet përbashta ku nasë po kërkojmë diska tjetër për veç drejtësi. Na po kërkojmë drejtësi, po kërkojmë diska jashtëshëm, ku veç qeveria Kurti ka premtuar drejtësi i parazi. Edhe na ata po kërkojmë dhe diska tjetër ju. Ju lutëm dhe njerë. Ju bëjë sirje që të në prënani dhe të besedojna lidhje me këtë qeshtje cila jemi të diskriminu nga 2004. Ne nuk mund të vazhdojmë kështu gjithëherë të një jetën. Me patrejtësi na gjithësorin e njohëm shumë mirë Kosovë cili është gjithësori me korruptuare në gjitha shtetet rajonit. Fore, na nuk kemi ku të jamojmë ma. Na dikun do të më pështetë, ju kërkojmë edhe njëherë që të në përkrani apo këni kërkua drejtësi dhe të mani përëptimin për drejtësi. Pra ndaje qeveri e ndërume edhe sët të ndërohen këta jashtë vetëshu. Unë kërkoj nga Kryministri Kosovës, nga Ministria Zhvillimit Ekonomik, nga Bordi Kekut të anullohen këto të ndërime për këta punëtor në mënyrë të paleqshme, sepse edhe sa djenit paleqshëm. Nëse dje jenë kanë të paleqshëm, nëse dje nuk na kanë dhe gju, do shta dhe për 15 vite, dhe nuk ju shfajson juve që sot më të na dhe gjoni edhe ju. Këta punëtorë, meritojnë të kthehen në vendin e tyre.
jëmë dëmtu rënjësisht, nuk është shput atë erë kontrata me korporatën energetikët Kosovës. Kjo të regon të qartë të këta kanë të drejtë. Prandaj, edhe një herë i bëj lutje, i bëj thirje, i bëj kërkesë, qëpar dhe cilin dhe të e mërë të bëri për asysh, dhe të mërë që ato që i konvenon, mirë po të intervenon për këta punëtorë, sepse këta janë të diskriminum, këta janë të shantazhum, këta janë të mos respektum, dhe kjo e drejt duhet ju kthehet në vendin e vetë. Faleminderit shumë. Prafe bëm zjerë e qeverisë që ne jemi këtu. Kjo simbolik e ulljes, ne e tregojmë që jemi të gatshëm të ullëm dhe të negociojmë dhe të bisedojmë, të sqarojmë gjërat që shkanë qenë për këtë Departament të Sigurisë Fizike. Departament të Sigurisë Fizike o shërbim jetik. Pra, si mund të jetë kiku korporata energetike Kosovës të sigurohet nga një kompani private. Derisa e kuptojmë se është shërbim jetik prodhimi me energji elektrike. Ne i konsiderojmë përveç se drejtës ligjore që kemi të drejtë, që nuk kemi marë aksioni për këtë departament. Ta punëtorë kanë dalë me duar bëshë, jënë të ndëru. Kemi të drejtë edhe në aspekte tjera të sigurisë e vende. Pra është edhe në interes të qeverisë e Republikës Kosovës, është në interes të korporatës energetike Kosovës, që kjo shërbim të jetë shërbim nga sektori publik, pra nga korporata energetike Kosovës. Këndaj, ne ju bëjmë firën, shtu, të ullën, pra, ne jemi të gatshëm të ullën, të bisedoj, të negocioj, për te i këti vendi nuk kem ku të shkoj. Prandaj, edhe njerë ju bëjthiri që të negocioj me këtë departament, të ullim, të qesim të vërtetën në shesh, që besa ka të vërtetën dhe me tetra, ju e dini që nga kemi në grëntu ma heret, se ne kemi të drejtë. Në rrasë se kemi pas djetë të drejtë, kemi edhe sot të drejtë. Faleminderit. Kem të qetë, por kur ngrit me në kam nuk mund kemi të qetë. Prandaj, më mirë të ullu të fisedoj, sepse hera dhe tjera do t'jemi shumë anërishë. Falinderi. Me kaqë që po e përfundoj.